Nga ana tjetër, për mua këtu ka dhe një faktor tjetër që kërkon të ashty. Janë ato grupe që janë antifamilje, që duan të ndryshojnë konceptin e familjes, një babur, një grua dhe një edhe fëmijët, që duan të ndryshojnë konceptin e familjes e prindit nga prindi baba dhe nën në prindi 1, numër 2 dhe 3, dhe shtyn për të kfutur lloj-lloj mekanizma për prishjen e konceptit. Por shikosh, në ligj ka dhe një fjalë, një frazë që të tregon këtë gjë, që thotë: me miratimin e këtij ligji do të veprohet dhe në kodin e familjes për ndryshuar konceptin e adoptimit të fëmijëve. Pra futemi pasaj në ato grupime që lidhen me që janë grupime antifamilje, grupime që duan të prishin familjen historike, familjen tradicionale, familjen e vlerave. I ka dhënë dorë edhe pak Vatikani me ca deklarata. Jo, shiko, pro që kam, shiko, Vatikani, deklarata e Papa Franceskos është e tillë. Thotë të pranohen në kishë, po jo të njëjtë, jo të njëjtë martesa homoseksuale. Jo, nda, ajo ndahet, sepse ai konsideron që në njerëzore të gjithë, kërkon që ti kisha të jetë hapur për të gjithë, është normale. Kisha është hapur dhe unë nuk them që janë mëkatar se janë mëkatar, po kisha është hapur dhe për mëkatarët ta marrim kështu. Pra, por ama jo vetëm feja katolike, po dhe ortodokse dhe myslimane dhe bektashi nuk e pranon këto koncept, nuk pranon këto koncept. Dhe unë shoh me kënaqësi që ka një reaksion të fortë për të nga të gjitha komunitetet fetare në Shqipëri. O profesor, dhe kjo të ngjall, dhe kjo të ngjall një respekt të madh për komitetet fetare. Dakor, dakor, po ti thua që domethënë ky projekt ligjësh hedhur për diskutim. Në fakt askush nuk po diskuton. Ktu po flasim, kanë një javë që flasim për ngjarjen e Shkodrës. Nuk po flasni për të. Shiko, problemi është këtu se para një javë po flisim për Spakun. Çfarë ndodh? Çfarë ndodhi? Domethënë çfarë ndodhi me njerëzit? Këtë ligj e hodhi ministria dhe unë nuk po dela kush ta mbroj. Po ku e hodhi? Nuk e ka hedhë, e ka në websajtin e saj për ta bërë publike. Pati mendon që por xhaxhi që rrim rrogozhin do të thotë por unë nuk shoh të dalin grupe për ta mbrojtur. Ku janë këta? Pra, janë pikrisht, pra janë okulte. Ku janë këto OIQ? Grupet për ta mbrojtur. Që marrin para janë okulte për familjen. Ku janë këto? Komitetet fetare kanë qenë aktive kundër ligjit. Jo fetare, kemo OIQ. Edhe disa OIQ unë kam që kanë dalë kundër ligjit, po për ta mbrojtur ligjin nuk kam parë lëvizje për të mbrojtur ligjin. Pra kjo nuk po diskutohet. Kjo tregon që është në kundërshtim me mentalitetin shqiptar, me nocionin tonë për vlerat, për familjen, për të drejtat e fëmijëve, të gruas, për mbrojtjen e fëmijëve të gruas nga diskriminimi seksual. Dakor, profesor, po kipra diskriminon. Nuk po flet njerëj. Domethënë, ja, por e sot? Jo, unë do shpërndahet kjo intervista jote e prerë në pjesën për net dhe do harrohet sepse po flasim për Shkodrën akoma. Unë mendoj që shqiptarët duhet të mbrojnë vlerat e tyre. Po ti mbrojmë kus? Ne unë mendoj që është një moment i rëndësishëm që ne si shqiptarë të mbrojmë vlerat. Të mbrojmë atë që është thelbësore në vlerat. Ministria është në rregull, se thotë kam hedhur në websajtun thotë. Është në rregull, mirëpo ministria Xhaxhi Qeremi që jeton në Rrogozhin. Po nuk e di. Ku do të shohë websajtin e ministrisë? E para ministria nuk është në rregull sepse hedh një gjë tjetër që nuk ka ndonjë pritshmëri në Shqipëri. Po pra. Kurse ministria e shëndetësisë ka shumë ligje të tjera që duhet hedhi në qarkullime të miratoj, si është ligje për sigurinë medikamentoze. Jo, mirë, dakord. Për si ligje për mbrojtjen sociale, ligje për minimumin etik. Po thua që kjo është lëvizje e mafias? Kjo është ligjidhje, kjo është lëvizje e grupeve kriminale, them unë, dhe e atyre që duan të prishin konceptin real të familjes, kon prindin, të zëvendësojnë nënën dhe baban me prindin 1, prindin 2, që duan të përdorin gruan dhe fëmijën si sende për interesa financiare dhe interesa ideologjike të tyre. Ky është një rrezik konkret? Ky është një rrezik konkret sepse ligji është hedhur për diskutim, do unë shpresoj. Po ku është hedhur aman më të gjitha? Në opinion pra, të pakun e ka deklaruar ministria vet. Dhe unë shpresoj që ajo ta tërheqë pa sjellë në parlament për kalim në komisionet parlamentare. Sepse është një ligj që bie ndesh thashme të gjitha elementët biologjik të drejtës, të diskriminimit, të familjes, të gruas, të fëmijës dhe dëmton rënd natyrën e shoqërisë njerëzore. Situatë kam përshtypjen pak e rrezikshme, dashur, përderisa ai duke thënë. Po duhet përballuar. Jo, e marrë vetëm tani ju them juve ngrini zërin, po flisni. Un kam kërkuar dhe një interpelancë me ministrin e shëndetësisë. E kam depozituar para dy ditësh pikërisht për të çështje. Sepse duhet debati të zhvillohet që njerëzit kuptojnë që rrezikohen rënd disa elemente thelbësore dhe kolona thelbësore të shoqërisë të familjes tonë. Për më tepër, kur ndihet, edhe juve ndihet prezenca e mafias vërdall. Pa dyshim, shiko tash, pati një tendencë për të bërë një tillë me ligjin e transplantit organeve urëzuar. Sot duan të krijojnë transplantin uterusi në Shqipëri. E them qarësisht, ferma uterusi për prodhim fetusesh për arsye e për përfitime financiare. Është kritikisht ajo që thotë dhe Parlamenti Europian që me atë rezolutë që e dënon e quan vepër penale një veprim të tillë. Atë tash.
Profesor, unë të frenderoj shumë për këtë ngritje zëri në mënyrë figurshme, që bëre lidhur me këtë temë e cila në fakt nuk është se shumë temë aktuale për njerëzit, se nga njerë duke në të smuave të koti këto, po në fakt ekzistojnë, por që i dole për para pikërisht saj krimit të fermës së uterosit në Shqipëri nga ana e mafjas së këti loj. Pa dushim, dhe e grupeve të cilat duan të prishin konceptin e familjes. Lidhur me këtë temë dhe me këtë diskutime, i shumë mirë se ardhur, profesor, sa herë të keni nevoj. Unë të falenderoj sinqerisht për mundësinë dhe për vlerësimin e tilla debate dhe diskutime. Patjetër. Faleminderit shumë juve. Dashur, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Me punë të mbarë. Faleminderit.